íchimo, ¿eh? Amoj. Amo! Bo, kështu do na vish, çdo afër vizitën, na çash bythën. O, po, më mori malli, mo. Po, me se, zëmër ka shpejt? O, me autobus, mo. Me autobus prapë? Dimet mi lek prapë që nga gjiro katër këtu, e? O, po, super jam, me fugoni në shumë. Po, pëse zvdi që më rrugës që të më lini mëndjen? E, mo, ti... Po, nuk vjet do të me këmë, të gjende gjë? U, po, po, shumë lakë, mo. O, ho, të thash, mo, ho, të thash e në kalua, haj, me këmë, e zatari, kisha maruar unë dënimin, ishim këthjerë basi gjiro katër. Më doli nga mëndja, po. Po, të doli nga mëndja, se ke mëndjen të hash si derë, mu me bërë 200 kile. Vetëm të prishish dhe këte mija ke mëndjen. Na, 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 se më dolen tem. Që ke ngërmo? Iq. Na, joqen ushim i falas. Lena, jeti belaja. Më ngre, me si më duket. Po, që, po, na, joqen. Po, si ja ke bërmo? Jo, që ja kam bërë, ja, lutu njërit, lutu tjetrit. O, më rëndë pika. Së më dhua, mo. E, një ditë, para sa ditë, më mori njëri kishtë e ditinë, e tha, bërë që kësi gruaja ime, tha, po këshu vetëm për mua beta, se ndihemi vetëmuar, o t'jap një darkë. Vajta, ma dha, jo, u tërguar se më shgjirë, ma dha darkën. Po, si e kam fituar atë darkë, lese, më dhem shpirti kër e kujtoj. A, shtu, a? U lodhe shumë, a? Po, më shumë, jo se u lodha shumë, po vuajta, gogja, vuajta. Na, se, të kam sjellu, mo, kam sjellu unë. Që ke sjell ti, moj? Kam sjell për të ngrënë, mo. Po, pëse zë diqe? Pëse zë diqe, me fërë? Po, pëse, mo? Po, u këtej, po sakrifikoj që të hati, vete blenë prish leke në shimet, ja? Se si, më Po, paka shuka mu këtu. Êshtë bio, mo, është bio. Po, është bio, mo, i zëmër, bo këtu ka sa të duash preshe patëgjane e salatora këtu. Tu vetëm perime ka. Po, është si kimo. Kemi dhe ca karota, se kanë arestuar e ca kinez. Po, nuk është si kimo, nuk është si ki. Ha? Nuk është si ki, jo. E, që ti bëju në asaja? Si ta haunat të gjallë? Jo, ma jo, dëgjo mu. Më mësën e receptu, si gatuet. Dëgjo mu, dëgjo. O ta marrësh këtë, o ta heqësh bishtin. Po? Më njën. Po? O ta marrësh, o ta pastrosh mire. O ta presësh, o ta fusësh posh krevatit, mo. O ta kesh për vitëri. Pastaj, o ta marrësh bishtin, mo. O ta skuqësh në tiganë, me vaj. O, të fudi një gërsh dhe kokë. Përse jam unë, kafsh jam unë, lop jam unë, ta një bisht të tërë. Ua, avashim, o. Ta bëjt dyerë, mo. O, ta lëpish, mo, ta lëpish. Tha që the aje të tërë, bishtin. Jo, se fryesh shumë. O, ta lëpish, ditë për ditë. Mire, he mësova këtë, po. Më falja, o, me qa skuqet bishti? O, vaj urdhiri, mo. Po, ku ta pjedh vajnë urdhiri tuna, po. Ka menduar, mo, ka menduar. Po pëse zë diqe? Po pëse zë diqe në vënd? Të vdiqe në mes rrugës e të vini këto hutat e qaketet, të hanin kufomën, të shqienin. Po ashtu të bënin, mo. Të qërështë si zombi të këta të The Walking Dead të vinin të vrisme pistolet të kokë. Po për ti, mo, me doha, për ti. Lek të greku ti ke. Lek të tona, mo. Po pëse blen vaj? Nuk e kam blen, mo, jo. Ka që një kokër u liri që se ke ngrën ti, mo. Para një 3 vjetës, mo. E mora, e hoda këtu me uj, e lashin 3 vjetë aty, e unë bëvaj. Po, e sigur që quet vaj këshu? Unë vaj. Ua, e mirë. Me këto të askuqesh. E mirë, në regullë. U, na. Mere majqë! Mere majse, e vrala me duar dhe mja. Ma iq, ma ba se vdes. Po mbona, mo. Jo, shof si si fis, si o si soj, si gjak, si damar komplet. Ga me vit në dermë, më shkatruat familje, o zoti madhë, o zoti madhë. Më shkatruat familje, po ga me vit në dermë. Po që desha, na. Na deshe nuse, vra vete, deshe nuse. Na. Po behoris, 2000 lek pakua, moj. Po, nuk e bleva, mo jo. Ma dha, miqua, mo, miqua. Po që shine, miqua të falioris.
Po ma dha për tia, mo, për tia. Po ta dha për mua, a barku për mua, miqos. Mos ke në një mardhënje jashtë martesore me miqon? O, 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 nuk janë nga ato. Unë me ty edhe për vitëri. Po, po, me mua për... Mos arro se ku jemi takuar për të parë. Te hete makina tyre, ishin ata tre shoferët që ishin, ha, letu të shpa. Isha për të pelen, mo. Koha ju e pëmbaron. Dalti mo, dalti. Dalti mo, koha jo pëmbaron, si ku jemi në provindu. Po dalë o ma vrise, u se kam pudhur akoma. O, puthemi. Haj, po pështiva ti, hajt puthemi tu poshtë. Wow! Jo, hajt poshtë, mo, jo, hajt poshtë. Po mo se, na puthe gishtin e këmës, a bresi këto filmat në rusër. A va, shë tërba, a va. Të njitem lartë, mo. O, mo, lebe, e di shke, i këfare, mo, majtë, mo, se së shodo të mesi. Jo, jo, a, mo, puth, mo, mo, puth, mo, puth. O, ma bërë zëmë nërmal, do të mendoj ti tani se jam dhe njëri për ditindje, unë e di zdo eshë. A, ma. Do të mendoj ti për më shëndimë. Ma po dhe njërë, ma me gjumë, ma me gjumë. Mirë u pashim, ikë tani, ikë tani. Mirë, hajë, hajë. O, për kip, o, i gale, kako, i gale, hajë, hajë, mirë u pashim, mirë u pashim, mirë u pashim. O, mi prapë, o, mi prapë. Mosani shumë bukë, mosani shumë bukë me sh Kujdes me pasu qani! Suaj, fëmjive, mosani shumë buk suaj! Mi! Mosani shumë buk suaj, keqen babi, se shëndoshen një, aman! Mi! Mi! Hajt, miru pak, miru pak! Të rosh, pa të mos rosh. Ja, kjo është qështja. E qfar bëjnë dy fëmijë me prindrit e tyre kur shkojnë në teatër? Mos birë!